85 vjetori themelimit të mbretërisë Arabisë Saudite është përkujtuar në Tiranë. Pritja festive ka mbledhur politikan, biznesmen e përfaqësues të komuniteteve fetare. I ngarkuar me punë ambasadës së Arabisë Saudite Abdullah Al-Mushart, shprehet se kjo festë është kujtuar edhe gjatë viteve të kaluara në Shqipëri. Ai falenderon të pranishmit për pjesëmarrjen dhe thekson se mes dy popujve tona ekziston një marrëdhënie mjaft e mirë. We have tonight our national day for Saudi Arabian. Po festojmë ditën tonë kombëtare të mbretërisë së Arabisë Saudite. Po festojmë për vjetorin e themelimit të mbretërisë sonë. Vlerësojmë gjithashtu faktin që qeveria shqiptare na i ka lehtësuar punët. Kemi një marrëdhënie të shkëlqyer mes palëve. Marrëdhëniet mes dy vendeve janë të hershme dhe shpresojmë që të zhvillohen edhe më shumë në të ardhmen, me më shumë bashkëpunime në të gjitha fushat. Shpresojmë që të dy vendet të kenë të ardhmen të ndritur. Zoti i do të gjithë shtetet. Arabia është një nga vendet më me influencë në botën arabe e islamike, ndërsa lidhjet mes dy vendeve tona po zhvillohen më tej, duke gjetur mbështetje nga përfaqësuesit më të lartë të politikës shqiptare e gjithashtu edhe nga mbreti i Arabisë Saudite Abdullah bin Abdul Aziz.